Gjitha u kaos për Rama Ik, mund të përfundojnë Damjani Ik në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Iko Bilbil Ik, natë e mirë. Nëse opozita, jashtë parlamentare, e njek të Komision të Reformës Zgjedhore dhe vërtet shikon qenjen time në drejtimin e tij si penges, kanë thënë nëse ky është kushti vetëm dhe ata marrin pjesë, unë mund të rishikoj pozicionin tim, kuptohet. Letë na shkoqit një qik shoku kryetar, shoku tanete. Me gjitha dhe duhet themi gjithë që është hera e parë në politikën shqiptare që kushtëzohet interlokutori. Po ty mëre, gjytërym, kushtëvurit në abëshmendjet të tila që mbaj nërë të qelbër, eh? Nëse vinë e njojnë të komision, kontribojnë aty, unë jam i gatshëm që të rishikoj pozicionit ti basit të komunikoj me kryetarin e partisë ime, sepse kjo është pjesë e një pakete politike. Ato që nuk paguen vënd, shënojnë në defter dhe nuk arruen. Unë nuk them se çfarë do të bëhet, e rëndësishme është ti t'jesh në tavolinë, t'jash për kontributin tënd, kjo është çështje kompromisi, pra këto janë ato që duhet të thoja. Respekti nuk imponohet, fitohet.